Jemi në Lorë Buriqi më pak se 12 orë nga ajo stuhi e mbrëmjes së djeshme ku ka ndërprerë dhe ndeshjen mes së Shqipërisë dhe Maqedonisë në minutën e 75, ndeshje e cila do të zhvillohet sot rreth orës së 14. Siç e shihni, fusha është krejtësisht e thatë dhe bëhet fjalë ashtu siç e kaloi te testin e djeshëm, bëhet fjalë për një nga fushat me standardet më të larta. Ka kushtuar 125.000 euro kjo fushë. Dhe me sa duket në pamje të parë gjithçka ja ka vlerëtur. Gjithsesi do të ndjekim më pas edhe specialistin e fushës se çfarë thotë për gjendjen e saj dhe për mundësinë se si do të luhet ndeshja sot. First of all I have to mention. Pikë së pari dua të theksoj se fusha është ndërtuar sipas standardeve më të larta në Europë dhe kudo. Dua të shtoj gjithashtu se pavarësisht se ndeshja u ndërpre nga shira të rrëmbyer që ra në zonë, në fush nuk pati fare probleme, pasi mënyra si është ndërtuar e bëjnë atë të përthith më shumë se 150 litra ujë për metër katror, çka nuk kupton se është më se gati për ndeshjen e sotme. Jo vetëm loja ka mbetur në minutën e 75 dhe gjithçka tjetër, por edhe dhomat e zhveshjes, siç e shohim në këto momente, janë aty ku i kanë lënë mbrëmjen e djeshme lojtarët. Gjithçka është gati për rifillimin e kësaj ndeshje të parë eliminatore të këtyre botërorë ndaj Maqedonisë. Kam përfunduar në rezultatin 1-1. Këto 75 minuta të para, shpresojmë të ketë diçka më të mirë për Shqipërinë në 15 minutat e mbetura të këtij takimi.